bëj fare me asaj. Është demokraci. Është bazike për të vërtetuar që ndryshimet e kodit zgjedhor, përmirësimet e kodit zgjedhor nuk prodhojnë zgjedhje të lira të nevojshme, sepse zgjedhjet e lira të nevojshme i diktojnë vullnetet politike. Kur krahasojmë perceptimet dhe pretendimet që kishte opozita para 2013-s në raport me zgjedhjet dhe kushtojmë se ku ka përfunduar dereje e zgjedhjeve me doset 184339 ka ecur politik me tëra për tëra synime, për tëra synime për vetëm motivi kryesor shqipërisja teknike është zotë Nestorit. Dhe kërkon garancia zgjedhjeve. Edhe një pyetje, pse nuk e jep Zoti Rama, për shembull qeverinë teknike? Po jo, mos e shka. Pse nuk e jep? Si jo? A mund më japësh një përgjigje pse nuk duhet ta jap Zoti Rama qeverinë teknike? Çfarë punë i prish atij, nëse ai është kaq i bindur në fitoren e vet? Kjo është një kontrapyetje. Unë nuk e vendos Zoti Rama. A e pra, pikërisht dhe ne këtu jemi për të kuptuar. Po them këtë aspektin tjetër. Po jo se është bazike kjo. Është bazike më. Po për mua është bazike. Si më që ka bazike. Si më që ka bazike. Si më që ka bazike. Po është bazike, po një vend që aspiron bashkimin evropian. Po një vend që aspiron bashkimin evropian. Qeveria teknike merr standarde dhe garanci. Për zgjedhjet e lira të ndeshme është bazike. Nëse vetëm në diktaturë është një marrëveshje politike. Vetëm në diktaturë duhet ta imponosh. Konsideroj zgjedhjet e lira teknike që është luks. Nëse ti nuk ke fuqi ta imponosh. Në demokraci të kërkosh standarde për zgjedhjet. Për një opozitë pafuqishme për të imponuar. Momentin që gjithë aksioni juaj politik, protestat, gjithçka tjetër. Aksioni kujt politik? Aksioni i opozitës. I kujt juaj? Pse ata shohin zotin Koka me kujt? I kujt juaj më burr? Se di, ti je shumë gabuar. Unë mendoj që edhe ti do zgjedhjet lira të ndeshme. Po unë patjetër më. Qendrimi juaj i mazhorancës. Patjetër është e gabuar kjo më burr. Patjetër. Është për kjo lloj blet, mos u merr me fjalë. Jo, po merr me fjalën sepse është koncepti që bëhet. A thua se zgjedhjet e lira i du unë? Jo, më vaj, zgjedhjet e lira i duan vendet më. I duan di vendet që do të shkojnë në bashkimin evropian. Që ndronin në kontekst po edhe në kontekst politik. Zoti Sheri është në panel, kështu që i Partisë Demokratike. Nëse do të sillte. O blet tani blet flas. Jo mos nuk le më flas sepse ke narrativin nga bëj. Koncepti duhet të bëjmë ata shon. Dakor me dakor. Sikur un po kërkoj çmenduri, se kërkoj që Shqipëria të ketë 10 lira para ndeshme, do un qenë nga natyrë opozitës. Po jo më bë. Po ti vajte ke koncepti që po të kritikoj opozitën ti nuk do ishe pjesë e diskutimit. Jo, un thash edhe një herë që merresh me opozitën, ndërkohë që këtu 3 ditë më parë. Jo më vëlla, unë kritikoj ata që kritikojnë opozitën, ndërkohë që duhet të thonë fjalë për mazhorancën. E kuptosh çka ka thënë kryeministri Edi Rama sot? Ka thënë që në konton është prapsur krimi, thotë. Ky që u vran 3 veta atje. Ky që u vran 3 veta atje, një nga cilët ishin qytetarë. Ka komentuar në brendshme kryeministin. Rrezik nuk ka informacion të shkurtuar fare të aksioni politik i opozitës. Shumë gabim opozita. Do të kishte sjellë shumë gabim. Turp TV që rritet kuotave të saj. Turp TV që kërkon krimi në një tegu popullor që do ta mbështeste, atëherë mund të kishte fuqi të ofrojë. Ofrojë tegu 1 milion shuplaga i solli dira pushtet. Ka forcën e imponimit të çdo zotin e Sturit. Ça si cilat janë kuotat e tua? Me çka kuotash ke hyr? Vazhdo. Kur filloi protesta me çka kuotash po del? Po duam mua kuotat, mos zgjidh. Mua më intereson. Si nuk duam kuotat? Mua më duam intereson. Ti kuotosh në gjithë sondazhin që edhe Enver Hoxha 99% votonin për Enver Hoxhën se edhe ishin kuota fantastike, se 1% ishin duke rujt kufirin e Shqipërisë. Ne po flasim atë a ka s'ka standarde ky vend për zgjedhje? A ka s'ka banda kriminale që ndikojnë zgjedhje? A ka ky Edi Rama 3 deputet të Durrësit, të cilët shumatori e votës tyre është shumatori që bëj diferencën përfitoren mes mazhorancës dhe opozitës në Durrës. A është e vërtetë kjo apo s'është e vërtetë? Tre rekordet e votave që sot janë në burg. A kemi sy për ta parë të që ndodh apo s'ka? Qofse mendon që nuk është e vërtetë pastaj edhe kjo. Ç'të them pastaj? Sot restor nuk ju dëgjuam. E kam fjalën, domethënë po flasim banda të ndryshme. Po çfarë banda ndryshme? Unë po flas për fakte ti flet për lakorën. Po flas, unë po flas për aksionin politik. Po çfarë aksionin politik i dikton terreni më pak. Po çfarë duhet thotë opozita? Po çfarë duhet thotë që tre deputetë turqe Radio Tirana në Val Turta tani ç'është ky mohabet tani? Ne po flasim për gjëra konkrete. Po gjëra si gjë konkrete s'ka thënë. Deputetët e Durrës si gjë konkrete s'ka thënë. Si mos është konkrete. Vetëm këshar opozitën deri tani. Po si s'the i gjë për rastin që tre deputetë të Durrës të Partisë Socialiste janë diferenca që ka humb, ka bërë diferencën Durrës. Dëgjove në Sharja, s'ka thënë asgjë. Po ti po thënë Sharja. Unë s'po shaj mu. Po si pse shart them që deputetët po thënë vërtetë ai më ndjek, kjo nuk është sharje më. Nuk ndjek mu, ju po çfarë lidhë se ka të vërtetë që vërtetë kemi me qytetarët e shturit dhe zotë. Unë po them, ti s'e thon asgjë, me çfarë kuotash ke? Për çdo argument kam dhënë një kuotë argument. Me çfarë kuotash ke hyr dhe me çfarë kuotash? Me çfarë çdo thot kuota? Qofse ti çfarë këto kuota?
Kuota mër kuota në sondimi popullor. Shtu atër më duhet të kujtohet me qëfar elektoratin të për jo. Mund duhet të shtuar mbështetja jote apo jo. Aktorët politikë dhe për mullu. Po lërë më këtë këtë ndafe nërë më bëritat. Si? Mbështetja popullore. Shmë duhet më mbështetja popullore. Nuk të interesa. Po jo më dhe po tisë mbështetja popullore. Edhe po ta thashë mbështetja popullore. Dhe Enver Hoxha kishte i 99% mbështetja popullore. Mendoj se standardi ishte ajo. Këto janë kuota. Po më jesh të përmendë kuota, këto janë kuota të burr. Standarde ndryshme me energji. Po cila standarde? Po standarde jemi kemi shkurt gjetë të njëjta standarde, më rog. Jeni të të njëjta standarde, i njëjti regjim dhe po flisni për leitmotivin e një zotin e stur. Po flasim për kuotën. Nëse flisni për kuotën atërsi bie me çfarë kuotimi ka hyrë. Majoranca në burrë si do të dalim me ato listë. Sa kuotash marr? Ishte tjetër regjim, ai tjetër ky. Jo më regjime të dyja. Ky janë të dy regjime, që njëri përdorte hetuesin e bukurisë, ky ditë tash fillon këtë regjim për të bërë politikë dhe të rritësh vlerat e tua në sytë e elitës. Ka shpresë. Valla, ata që mendonin ndryshën kotën në Verhoxhës ishin në burg. Edhe ata që mendonin ndryshën kundër Edi Ramës janë po prapë në burg. Dil me karikë aty, domethënë. Ka ndryshuar ambasadori, këm kryq. Agresiviteti i regjimit edhe shumë gabim. U fliqe me ambasadorin. Po jo, për duke kripe zemër, të do ule aty me ty. Kur të vjen ambasadori, do të rinë gatitur. Nuk ku ule, kur ju foli një mesaj gjula, zote Krasinqi, a është moment ky për arbitrimin ndërkombëtar? A e kërkon nevoja dhe a do të vi në qofë se duke si një udhë pa kryje për opozitën? Se pari do të kuptojmë që në momentin që Shqipëria ka nisë negociata s'ka marë arbitrim ndërkombëtar, sepse Shqipëria si dhe si kandidat për të mbe, dhe askush s'mund t'a ketë atë rol dhe s'mund t'a marë dhe s'mund t'ja kërkosh të rëve rol. Dhe sepse ne supozojmë që sot jemi, si që themi jemi NATO dhe shkojmë për tjiret, jemi sot BE praktikisht për adho. Së dyti nuk kemi nëjë krizë t'ilë që ka nevoj për nëjë, sepse kjo është një konflikt që lidhë me zedhet. Në mendoj që jenë dy gjërat nëshme. Shqipëria ka nevoj etike për pas zedhe dhe kur thëmë zedhe, gjithmonë kena probleme, por një kena mos gaboj rrëth 28 vjetë që s'po bëjmë zedhe të regullë. Da. Por personalisht e shoh problemin më të malë të në dy pika. Ne kemi nevoj që partit mos cilin kriminel në politikë. Dhe kur thëmë kriminel, ose kriminel në politikë, ose njërës të krimit në politikë. Dhe ne kemi nevoj që parat e krimit mos të shprehen në vota elektorale dhe kjo mesaj vlenë për gjitha partit politike. Dhe kur thëmë politik, asë në parti politike, dhe pastaj asë në qeveri që mendore, asë qeveri që mendore. Ky është reforma më madhe që duhet bëjë Shqipëria. E zgjidh kjo me një formulë, me një dakordësi, me një ndryshim kodi, kushtetute, tjere, tjere. Teorikisht ka 500 formula, po mendoj që asë njerë nuk e zgjidhë që eshe maturi dhe që eshe leadershipi, nëse dhe ketë tilë në Shqipëri. Unë personalisht do isha që Shqipëria në fazën e procesit integrimit, të kishë një mandat të një qeverisje teknike të modelit italian për 4-5 vjetë. Që të kemi një administratë normale, që të kryojmë misione normale, që partit të tërhi që në shkojnë të pozita ku ka caktu kushtetut e Shqipëri, se partit sot e kanë, praktisht e kanë kapërcy limitin e kushtetutës, që liderit politikë mos sillen si pranarët e Shqipërisë, për pranarët e selis partijake, gjërë sa aty nuk bëjnë zedhje, leta mbajnë, dhe që të ketë reforma për Shqipërinë dhe për ndryshimin. Kjo dhe ishe një levizioni dhe këtën djenin time nuk e kërka asë një palë politike në Shqipëri. Edhe sikur të jemi sinqert, edhe sikur ta sikur sonte të bien dakord që 5 vite të ardhshme do kemi njerëz teknik. Ky ai fshati që do dash, fshati i vogël që ne jemi këtu, ku gjithë e njohim një jetë shumë e vështirë të gjesh njerëz që kanë kuraj, integritet dhe që i bëjnë përball ofertave që ju vinë nga aktorë të ndryshëm politik. Që rezistojnë. Që kërkon ky dallimi midis turmës, edhe keni parasysh që ne themi në simbolike ku dallon lideri me turmën. Lideri ecën, në kur ecën vetëm leadershipi, ecën dhe kurse lideri ndjek turmën dhe bëhet populist. Ne krijojmë lider populist. Ne kemi njëri ende sot që i ka dhënë shoqërisë një drejtim gabuar dhe merr drejtim dhe ka marr kosto për këtë gjë. Ka një shprehje që thon teori politike, qeveria më mirë aty vendi është qeveria që bën reforma dhe humbet zgjedhjet rradhës. Se s'mund të bësh reforma dhe të fitosh zgjedhjet rradhës. Se zgjedhjet reformat 4 vjeçare japin efekt në aspekta fatgjat. Tu çdo palë quan reform se heq sa njerëz nga puna dhe fut sa njerëz të vetë në punë. Dhe kjo quhet reform. Më kanë kesh është të tallesh me shtetin, tallesh me demokracinë, kjo nuk është shoh. Nuk është tjera nuk do fitoheshin tre palëzgjedhje dhe ideja për të katërt. Ndoshta ky lloj debati vlen të bëhet nëse do kishte një normalitet në Shqipëri, normalitet ku flitet dhe dëgjohet. Shqipëria nuk është e tillë. Dominon ajo që quhet logjika e turmës, logjika e mitingut. Dhe të thëmë drejtën të dy, as liderit kryesor e ta që quen partive, nuk ka në interes sa fat gjatë për se cili ka plana për shkurtra. Nëse Zoti Berisha nuk arrin gjeni zidje për veten e ti edhe në raport me drejtsin edhe në bjetesën politike e tjere,
normalisht do është i gatshëm të ndjek agendën vetë personale. Nëse Zoti Rama rrezikon pushtetin, do bëj gjithçka për të ruajtur Koltukun. Ditën që largohet, do jetë ai klient i Spakut dhe i drejtësisë, sepse ka marrë një datë vendimin që ka marrë ata të tjerë që po shkojnë atje. Kjo që qeshja është kaq e thjeshtë. Partia Socialiste nuk ka zgjedhje që nga viti 2009. Në Partinë Demokratike thënë drejt, aty s'ka zgjedhje sepse edhe aty me kështu janë bërë, me këta fortet janë bërë. Mirë, po standardin e 25 vjeçarit nuk e ka arritur për mungesë zgjedhje. Kush? Nga 2009 deri në 2024. Unë po them gjuhën shqipe, nuk ka zgjedhje as PD, as PS, as një nga partitë politike. Formalisht kemi, po them. Jo, s'ka formale. Formalisht në Partinë Demokratike ka pasur. Jo, më jo se formalisht janë prej ashtu gjithta që erdhën tani. Janë prej ashtu nga partia. Sot drejtojnë partinë pa ata zyrtarë që janë prej ashtuar. Kështu që është tallje me demokracinë. No, ne e njohim kusht janë kushtet minimale për të pasur një pluralizëm parti politike dhe zgjedhje. Çfarë mund të bëhet në këtë zgjedhje? Mendoj që duheshin gjetur tre pikat më nevralgjike dhe të shkota ato tre pikat. Çfarë ndodhi? Ndodhi krejt e kundërta. Morën njëtin vetëm gjuka kushtetuese që ne dimë e lexojmë shqip, e kanë interpretuar ndryshe dhe i kanë bërë pavlesh me zgjedhjet. S'do ketë zgjedhje. Zgjedhjet janë caktuar, deputet caktohen që në momentin e parë me listë mbyllur. Do konkurrojnë me nga 200 kandidat për një vend.